Përpjekjet sioniste mes dy luftrave për ta bërë të veten tokën palestinese nuk do të pushonin, ndërsa më njëherë pas luftës së dytë botërore, milicitë sioniste u akthyen pushkën edhe britanikëve, të cilët në interes të përfitimit nga burimet e naftës, dëshironin të mbanin raporte të mira me shtetet arabe dhe kështu propozuan pavarësinë e shtetit Palestinës. Por sionistët nuk e lejuan këtë, e Britania u tërhoq nga Palestina. Shtetet arabe refuzuan planin OKB-s të vitit 1948 për krijimin e dy shteteve dhe filluan luftën me Izraelin e sapo shpallur të pavarur. Në këtë luftë, fati i Palestinës përfundimisht do të kalonte në duart e sionistëve. Dhe pasojat e këtyre zhvillimeve i shohim edhe sot me gjenocidin e vazhdueshëm që ideja sioniste po kryen mbi palestinezët në Gaza dhe në gjithë Palestinën. Ngjarjet e kohës së luftës jashtë Palestinës ndikuan qëndrimisht në statusin e ardhshëm të mandatit të vështirë britanik. Më me pasoja nga këto ngjarje ishte Holokausti, vrasja sistematike miliona hebrejve europian dhe të tjerëve në kampet e vdekjes së Hitlerit. Ndërsa për masa e mizorive naziste u bë e njohur, vetia publike e perëndimit do ta përqafonte nocionin se vendosja e hebrejve të mbijetuar në Palestinë mund të shërbente si një dëm shpërblim për të merret që qytetërimi perëndimor kishte bërë të provonin. Ky qëndrim ishte veçanërisht i dukshëm në Shtetet e Bashkuara, duke lënë më njëherë mungesën e entuziazmit që e kishte karakterizuar qëndrimin e tyre ndaj sionizmit gjatë viteve mes dy luftrave botërore. Shumë hebrejnë amerikanë u bën mbështetës të zjartë të një shteti hebrej në Palestinë. Shpreha më e fuqishme publike e këtij qëndrimi gjendej në programin e Biltmore-it, një varg rezolutash miratuar në një takim të sionistëve të SBA-s më 1942, që bënin thirrje për imigracion të hapur për në Palestinë dhe krijimin atje të një Commonwealth-i hebre. Shtetet e Bashkuara u bën qendra aktivitetit ndërkombëtar sionist pas tubimit të Biltmore-it dhe sionistët amerikan e palestinez nisën një fushatë intensive propagandistike për të përfshirë elektoratin amerikan dhe politikanët amerikan në çështjen palestineze. Prezidenti Harry Truman, nga mbritja e tij në shtëpinë e Bardhë 1945, gjen në fushatën e rizgjedhjes së 1948-s e mbështeti publikisht krijimin e shtetit sionist në tokat palestineze. Angazhimi i Trumanit për krijimin e një shteti hebre ishte i rëndësishëm, sepse Shtetet e Bashkuara, me ekonominë industriale në zgjerim dhe fuqinë pa precedent ushtarake, dolën nga lufta si një superfuqi globale e aftë për të ushtruar presion të jashtëzakonshëm mbi aleatët e vet brenda Palestinës. Komuniteti arab, ende i trullosur nga efektet e shtypjes britanike të revoltës, ishte i fjetur politikisht gjatë luftës së dytë botërore, ndërsa hebrejt e Palestinës, Jishuvit, ju përgjigjen rrethanave të luftës me dy pika kundërvënëse. Në njërën anë, u angazhua në përpjekjen britanike të luftës kundër Hitlerit, e në anën tjetër, u përpoq të sabotonte librin e Bardhë dhe të përgatitej për një përplasje të armatosur me Britaninë me të mundur Gjermania. Mira vullnetar hebrej ju bashkuan forcave britanike në mbështetje të kauzës së aleatëve, duke formuar në fund një brigadë hebreje e njohur si Haganah, që luftoi si një njësi e ushtrisë britanike në Itali. Përvoja luftimit modern e fituar kështu nga trupat hebreje e pajisi Haganan me një kuadër veteranësh të përgatitur për të luftuar kundër Britanisë pas 1945-s. Në Palestinë, administrata britanike e lejoi Haganan sado që e palishme nga pikpamje teknike, të siguronte armë hapur dhe të merrte pjesë me forcat britanike në përgatitjet për mbrojtjen e Palestinës kundër një pushtimi të parashikuar të Boshtit. Kur krasnimi i Boshtit u fashit pas vitit 1942, pjesëtarët e Haganat i mbajtën armët bashkë me njohuritë e thella mbi rrjetin ushtarak britanik në Palestinë. Me gjithë vijimin e ndjenjës antinaziste brenda Jishuvit, udhëhecit e tij pan praninë britanike në Palestinë si pengesën kryesore për përmbushjen e ëndrrës së tyre për krijimin e një atheu kombëtar hebre. Në dritën e asaj që po bëhej e njohur mbi fatin e çifutërisë europiane, këmbgulja britanisë për zbatimin e kuotave të imigracionit të 1939-s u duk të jetë një padrejsi shumë e madhe dhe agjencia hebreje nisi një përpjekje të bashkërënduar për t'i shpëtuar hebrejt europian dhe për t'i sjellë ata ilegalisht në Palestinë. Duke marrë me qira anije që shpesh vështirë se ishin në gjendet lundronin, agjencia hebreje transportoi refugjatët nga portet europiano-jugore dhe i zbritin në bregun palestinez. Kur autoritetet britanike i kthyen anijet e mbushura me refugjat, apo i ndaluan mjetet detare dhe i dërguan udhëtarët e tyre në kampet në Kipro, e shtuan vendosmërinë e Jishuvit për të shpëtuar prej kontrollit britanik.
Këto incidente u bën të njohura në mënyrë propagandistike dhe u përdorën për të mbështetur pretendimin sionist se vetëm një shtet hebre mund siguronte një streh për viktimat e brutalitetit nazist. Ishin tre faza në konflikt që sollën në jetë shtetin e Izraelit dhe konfirmuan ekzistencën e tij. E para ishte fushata sabotuese e Jeshuvit kundër administratës britanike në Palestinë nga vitin 1945 deri më 1947. E dyta ishte lufta e shkurtër ndërkomunale midis komuniteteve arabe dhe hebreje të Palestinës më 1947 dhe 1948 dhe e treta ishte lufta 1948-s midis Izraelit dhe forcave të shteteve arabe. Çdo një prej këtyre fazave u shoqërua me një stuhi aktiviteti diplomatik që në mënyrë të vazhdueshme nuk arriti të sjellë një marrëveshje të pranueshme si për arabët, ashtu edhe për hebrejt. Faza e parë e konfliktit ishte pjesë e strategjisë të gjendur në vendin agjencisë hebreje të marrë nga fundi i luftës së dytë botërore për të bërë presion për krimin e menjëhershëm të një shteti hebre. Udhëheqësit sionistë në Palestinë, tani më shumë se kur të udhëhequr nga pikpamjet e Ben Gurionit, arritën në përfundimin se nga që Britania nuk do të mbështeste zhvillimin e dal nga dal të një adeu kombëtar hebre me eliminimin e kuotave të imigracionit, shteti hebre do duhej të merrej me forcë. Kjo do të realizoj duke e bërë pozicionin e Britanisë në Palestinë të pambrojtshëm. Ben Gurioni nuk kërkonte të përballej me Britaninë derisa lufta të mbaronte, por elementë të tjerë brenda komunitetit hebre ishin të paduruar. Dy njësit armatosurat të parregullta që vepronin në mënyrë të pavarur nga kontrolli i agjencisë hebreje, sido që hera herës me miratimin e saj të heshtur, nisën më 1944 një fushat terrori kundër personelit britanik. Agjencia hebreje u bashkua konfliktit më 1945, kur njësit të Haganat ndërmorën një varg aktesh të mirë koordinuar e sabotimi kundër komunikacioneve britanike në Palestinë. Sionizmi i përgjithshëm palestinez kishte hyrë në luftë kundër Britanisë. Përgjatë dy viteve të ardhshme, presioni bashkuar i sabotashit të Haganat, terrorit të Irgunit dhe opinionit të Shubaz e vendosën Britaninë në një pozitë të vështirë. Në shkurt të vitit 1947, sekretari i jashtëm Ernest Bevin, duke pohuar se Britania kishte humbur kontrollin e situatës në Palestinë, ja referoi çështjen Kombeve të Bashkuara. Kërkesat e Bevinit për Kombet e Bashkuara për gjetur një zgjidhje për mandatin e Palestinës u pasuan nga muaj me aktivitete hedhshëm diplomatike në Kombet e Bashkuara në New York dhe në shtëpinë e Bardh në Washington. Asambleja e Përgjithshme kërkoi një komitet posaçëm të Kombeve të Bashkuara për Palestinën, UNSCOP, dhe ngarkoi atë me hetimin e kushteve në Palestinë dhe paraqitjen e rekomandimeve nga 1 shtatori 1947-s. UNSCOP rekomandon të një zëri përfundimin e mandatit britanik dhe dhënien e pavarësisë Palestinës në raportin e tij për Asamblenë e Përgjithshme. Ama komiteti ishte i ndarë me votë, 8-3, mbi llojin e shtetit që duhet të ishte Palestina e pavarur. Raporti i Pakicës kërkonte një shtet federal, ndërkaq raporti i Shumicës rekomandonte ndarjen e mandatit në dy shtete, një arab dhe një hebre, me Jerusalemin të përcaktuar si një rajon i ndërkombëtarizuar. Edhe pse lart të përsosurës, klauzolat e raportit të Shumicës jepnin mundësinë e shteteve të pavarura arabe dhe hebreje brenda Palestinës. Udhëheqësi sionist e mbështetën raportin, ndërka që udhëheqësit arab e hodhën poshtë atë. Presidenti Truman, plotësisht mbështetës për krimin e një shteti hebre, ishte i vendosur të arrinte miratimin e raportit Shumicës. Nga që propozimi kërkonte një vot shumice me 2/3 në Asamblenë e Përgjithshme, e nga që Washingtoni mendonte se Bashkimi Sovjetik dhe aleatët e tij do ta kundërshtonin atë, Trumani nisi një përpjekje të gjerë lobuese në favor të raportit të Shumicës dhe antarët pro-sionist të Kongresit u bën presion delegatëve të Kombeve të Bashkuara me kërcënime për tërheqje të ndihmës ekonomike amerikane nga vendet e tyre nëse nuk votonin për propozimin e UNSCOP-it. Thirrja emrave më 29 nëntor 1947 prodhoi 33 vota, përfshirë të BRSS-s në favor, 13 kundër dhe 10 abstenime. Asambleja e Përgjithshme miratoi ndarjen e Palestinës në shtete arabe dhe hebreje më vete dhe i dha statusin ndërkombëtar Jerusalemit. Komuniteti arab-palestinez ishte për çudi periferik në diskutimet gjatë gjithë negociatave. Që kur britanikët i kishin çmontuar Komitetin e Lartë Arab dhe Këshillin e Lartë Musliman më 1936, arabëve palestinezu kishte munguar udhëheqja efektive. Duke munguar udhëheqja unifikuar nga brenda Palestinës, përgjësia për paraqitjen e çështjes arabe-palestinese do t'i mbetej Ligës Arabe dhe shteteve të saj antare. Por regjimet arabe të pas luftës, veçanërisht në shtetet të tilla kyçe si Egjipti, Siria dhe Iraku, u përballën me trazira vendore në rritje. Elita sënduese e këtyre regjimeve, në ankth për të siguruar mbështetjen e brendshme,
adoptoi një qëndrim të linjës së ashpër për Palestinën, si një mënyrë për të treguar antiimperializmin e vet dhe për të afirmuar pavarësinë e saj në politikën e jashtme. Në emër të palestinezve, ata i kundërshtuan të gjitha përpjekjet për planin e ndarjes të Kombeve të Bashkuara, duke siguruar arabët e Palestinës se ishin gati për të mbrojtur ushtarakisht. Palestina u zhyt në kaos në muajt midis njoftimit dhe tërheqjes përfundimtare britanike. Kjo ishte periudha e luftës ndërkomunale, gjatë së cilës forcat hebreje kërkuan të sigurojnë territorin e caktuar për shtetin hebre në rezolutën e Kombeve të Bashkuara. Atje pati mjaft natyrshëm rezistencë arabe, sepse një shumicë arabe ezinte ende shumicën e atij territori. Kështu filloi lufta e parë arabo-izraelite. Ajo filloi zyrtarisht pas përfundimit të mandatit britanik për Palestinën në mesnatën e 14 majit 1948. Deklarata e pavarësisë së Izraelit ishte lëshuar më herët atë ditë dhe një koalicion ushtarak i shteteve arabe hyri në territorin e Palestinës britanike mëngjesin e 15 majit. Luftimet 10 mujore u zhvilluan kryesisht në territorin e mandatit britanik dhe në gadishullin e Sinajit dhe në Libanin Jugor të ndërprera nga disa periudha anpushimi. Si rezultat i luftës, Izraeli kontrolloi zonën që OKB-ja kishte propozuar për shtetin hebre, si dhe pothuajse 60% të zonës propozuar për shtetin arab. Izraeli gjithashtu mori kontrollin e Jerusalemit perëndimor, i cili duhej të ishte pjesë e një zone ndërkombëtare për Jerusalemin dhe rrethinat e tij. Transjordania mori kontrollin e Jerusalemit lindor, dhe atë që u bë i njohur si Bregu Perëndimor, dhe ushtria egjiptiane mori kontrollin e rripit të Gazës. Në konferencën e Xherikos, më 10 tetor 1948, 2000 delegat palestinez kërkuan bashkimin e Palestinës dhe Transjordanisë si një hap drejt unitetit të plot arab. Konflikti shkaktoi ndryshime të rëndësishme demografike në gjithë lindjen e mesme. Rreth 700.000 arab palestinez u dëbuan nga shtëpitë e tyre në zonën që u bë Izrael, dhe ata u bën refugjat në shtëpinë e tyre, në atë që ata i referohen si Nakba.